Nuk është era e parë që jam në një shtëpi të një familje, po historia e kësaj familje është ka nisur ndoshta 12 gati 13 vite përpara. Aty ku u njohun me njëra tjetrën. Do jem në familjen me dy mëmësi, me Edën edhe me Albën, të cilat kanë edhe dy vajzat e tyre. Dhe zgjodhen që të hapnin derën për real people, për të bërë një bisedë të këndshme, për të kuptuar pak sfidat e tyre, sfidat ligjore, po edhe sfidat sociale që kanë me njëra tjetrën, dhe për të na treguar këtë jetesën e këndshme që kanë, ku çfarë keni? Sa dy goca të mrekullueshme, shumë të bukura. Kemi Renin. Renin. Po, Reni është pjesëtare e familjes tashmë gati prej 7 vitesh. Aha. Kishim Ebin, por që tashmë nuk është më, fatkeqësisht. Mhm. Kemi edhe një maçok, macë të vogël, më fal. Aha. Jemi vetëm goca këtu. Po. Vetëm goca në këtë shtëpi. E pash në një moment kur në një intervistë që ishit vetëm goca. Vetëm goca. Tash, okay, vetëm vajza në shtëpi. Nuk është... i kemi zgjedhur, thjesht kanë qenë rastësi. Ka rastësisur. Rastësi. Rastësi. Si, ok, kush po qesh, luajnë gjatë gjithë kohës në njëra tjetër? Ok. Si e kanë emrin? Kjo është Hema? Hema? Kjo është Amea. Hema dhe Amea. Pa. Ok, më thanë kur folja me vajzat edhe po bisedoja për intervistën, më thanë edhe nëse e regulojmë shpinë, vajzat dhe a bëjnë direkt të rëmuri. Pa, pa. Dhe të a bëjnë që të kemë ta. Deri tani nuk e kanë bajt fjallën, goca. Mhm. Ta shi po një kuaj. E thash mirë, keni 12-13 vite që njeni bash? Pa, pa. Pa, o që në marsë të 2010. Pse mbani më shumë mëndë ditën e partë të uaj takimit se sa... Sepse... Ditën e lidhjes. Sepse ajo ka qenë dita e lidhjes për mua të paktën, po kam përshtypjen edhe për Edën. I mbani mendjesin? Un kur pash Edën, dhe më pas kur folë, për mua kishte mbaruar çdo gjë. Tashmë Eda ishte dashura ime. Okej. Okay. Ah, që mbas atij momenti. Pa. Që mbas atij takimi. Në kuptimin jo se u lidhëm, por që dëshira ime ishte shumë e madhe, shumë e madhe. Okej. Okay. E mbani mend çfarë ke menduar kur e ke parë për herë të parë? Ka menduar që do doja shumë ta njihja. Edhe pse ishte hera ime dytë që shkoja në atë party. A ishte një party? Po, ishte party që bëj për pjesëtarët e komunitetit. Okej. Dhe çuditërisht sa hyra, takova vetëm një person që njihja nga personat e komunitetit që shkonin vazhdimisht në party. Dhe më zunë sytë zonjushën. Jam e mirë. Është e mirë. Po për ty edhe kur pe Albën? Për mua kur pash Albën, ka qenë një ndjesie papërshkrueshme. Nuk e mendoja vërtet që do vinte në parti një person që do më ngjallte direkt, nuk e di, ndjenjën e dashurisë. Mendova që në momentin që e parë sikur ky person ishte i imi. Pa shiko. Jam i mirë. Kjo ka qenë. Je i mirë. Keni ndonjë foto në ditët tuaja të para të njohjes? Ja. Ja. Ku jeni? Ktu jemi në Drilon, në Pogradec. U kam qenë bjonde atëherë. Shkoni vazhdimisht në dhe është nga qytetet tona të preferuara të zemrës. Orini. Kush merret më shumë me shtëpinë? Alba merret. Tani, unë bëj pjesën e rregullimeve, Eda ka pjesën e mirëmbajtjes. Për shembull, kuptimin këtë bibliotekë. Kjo biblioteka, ndoshta mund mos duket shumë punë e madhe. Ma trego atëherë pak ti Alba, çfarë ka nëpër shtëpi? Atëherë, unë kam përshtypjen që kam sy të mirë për mobilimin e shtëpive. Ha. Edhe shpinë tjetër të parën e mobilova unë, dhe atë e kam mobiluar edhe më shumë vetë, me fjalë kam bërë mobiljet, bërë divanin e bërë vetë, krevatin vetë. Kurse këtu kemi blerë disa gjëra. Pra ti ke edhe dorë këshu për të reguluar në një gjë që prishet? Po, po. Elektriket? Elektriket i bëj vetë. I bën ti. Këto bibliotekën të gjithën e kam bërë unë. Këto, kush i ngul goshtat? Unë, sigurisht. Ti i ngul. Gjërat e vogla kështu lulet i kam unë fiksim Eda. Unë i mirëmbaj. Eda vetëm i mirëmban. Të foton kur e keni shkrepur? Ajo në mos gaboj është në Kosovë ta? Në Kosovë. Në një party. Është edhe ajo tabloja që nuk duket, Eda e ka fiksim nuk e di pse. Zakonisht të dhuratat preferoj t'i bëj vetë dhe jo t'i blej.
Dhe këtë e kam bërë unë. A, e ke bërë ti është? Pa. Dhe këtu poshtë shkruhet Milujem. Milujem, qa. Qa. Dhe thot të dua në slovakisht. Kush bën më shumë dhurata nga ju? Eda ka qef të dhuroj lule, po mua me thëmë drejtën nuk është se më shkon mundja të blej lule. Unë bëj më tepër nga këto. Kartolinat vogla preferoj t'i bëj vetë. Kush ishte më romantike apo të dyja nga pak? Të dyja nga pak, të dyja nga pak. Nuk është se është njëra më shumë, tjetra më pak. Në fakt, unë do thosha që është Eda më shumë. Eda ndoshta s'do ta pranoj, por që është Eda më shumë, më thënë drejtën. Është Eda më shumë. Ti mban mend më mirë datat? Jo, jo, datat i mbaj më mirë ti. Datat nuk i harroj. Çfar fotosh, pse janë të rëndësishme për shumë këto momente? Kujdes, Alba vetëm me kitarën. Mua veçanërisht më pëlqen muzika, plus kur shkojmë në karaoke dhe këndoj. Ka shumë zë. Mendoj që kam zët mirë, jo kush e di se çfarë. Kjo kitarë është e dhuruar dhe këtu kam shkruar inicialet e familjes tonë. Te kjo kitarë. Abi, Hema, Eda dhe Amea. Dhe Amea, po. Kitarës fatkeqësisht nuk i bjen. Po do t'i bjen gocat. Do t'i bjen gocat në darë. Do t'i mësojmë. Do t'i mësoni. Pa, pa. Okej, po dhe frigoriferi që keni vendosër? Këto janë magnete. Po. Që i kemi bler në vëndet që kemi qënë. Okej. Që i kemi vizituar. Po mungojnë shumë sepse gocat kanë thyre shumë për tyre. Kjo foto ku është shkrepër? Kjo është në një lokal të në Tiran. Po kemi qënë në fillime tona paka shumë. Okej. Ti e gjithçka imja, bebat janë gjithçka jona. Kur e kuptuat, i kuptuat preferencat tuaja seksuale? Pra, kur e kuptuat ju që ju pëlqenin vajzat? Kur kam qenë në klasën e 7, po jo ideja që më kam pëlqyer vajzat, se atëherë nuk e kisha këtë ndjesi, po që di që më ka pëlqyer mësuesja e anglishtes. Të pëlqeu mësuesja e anglishtes? Më pëlqente, po jam dashuri platonike. Kur vinte në klasë, nuk e di, doja shumë që ta shikoja, që ta shija mësuesen e anglishtes, dhe mezi prisja orën e anglishtes. Orën e shi. E kishe kuptuar që ishte një dashuri platonike apo e kuptoje thjesht si një mësuese e mirë që apo të pëlqente në pamje, kishe kuptuar që të pëlqente në pamje? Po, më pëlqente në pamje. Prandaj thashë, nuk arrija dot ta ndaja. Ishte ndjesi, ishte pëlqim. Për dikë tjetër, për shembull, në klasë ti vetë çfarë kishe menduar? Djemt kishin pëlqyer ndonjëherë? Nuk është se më ka pëlqyer, thjesht i shikoja djemt jo në aspektin e pëlqimit. Kur shika një djalë të lezetshëm, të bukur, thoja që është djalë i lezetshëm ky. Por asnjëherë kështu për shkak të fluturat në stomak siç. Jo, asnjëherë. Po për ty, Alba? Dashuri platonike ka qenë e para, ka qenë kur kam qenë në spital në moshën 8 vjeçare. Kisha një simpati shumë të madhe. Nuk e dija çfarë ishte, ë? Okej. Okay. Pëlqeja infermierën, madje mbaj mend që kishte një dorë shumë të rëndë kur bënte gjelpërat ose serumet dhe u prap doja shoq mi bënte vetëm ajo. A shiko. Po po. Domethënë edhe në atë moshë të vogël, kur fillove më pas ta kuptoje që ishte pra që ishte jo një pëlqim shoqëror. Po që ty vajzat të pëlqenin dhe ti e mendoje jetën tënde me vajzat. Ky është një moment shumë i rëndësishëm në jetën e personave të komunitetit LGBT sepse ti mund ta kuptosh shumë herët. Por jam mohon vetes këtë gjë, sepse je mësuar ndryshe, di që i diskriminojnë, mendojnë që nuk është normale, mendojnë që je e vetmja, sepse unë për shembull natë për tani ke mundësi të ke më shumë informacion. Njerës, ke internetin, po patjetër, atëherë s'kishim as internet as gjë. Çfarë mendoje për shembull natë kë? E mban më? Ka diçka që nuk shkon mua sepse s'ka të tjerë si unë. Nuk njihni asnjë njerëz tjetër. Kur fillove më pas ta kuptoje, ndoshta kërkimin internet, ka qenë periudha internetit? Pata kontakt, disa shoqet mia kishin kontakt me persona të komunitetit LGBT dhe atëherë fillova të frekuentoja këto partjet dhe aty u njoha me Edën. Po edhe më përpara kisha kam pasur marrëdhënie me vajza. Gjithmonë nëpërmjet shoqërisë, jo se njiha një komunitet më të gjerë. E kishe diskutuar me dikë? E kishe pyetur që pse ti ishe ndryshe nga të gjithë tjerët? Ja. Nuk ishe fjalë. Jo, sepse nuk
mbasi njoha njerëz të tjerë, thash okay, nuk jam vetëm unë. Nuk jam vetëm unë, kështu që nuk ka asnjë gjë të veçantë apo të gabuar. Nuk je vetëm ti. Fillova e pranova, ja pranova vetes shumë kollaj se sa shumë persona të tjerë, sepse di që shumë persona e vuajnë këtë gjë, madje shumë persona që janë komunitet dhe e vuajnë këtë gjë kaj shumë sa arrin të bëhen edhe homofob. Hmm. Dhe kjo është shumë pra mundet të arrit deri në pikën që ti domethënë uren veten dhe uren edhe të tjerët, po. Uren vetë të tjerët, të cilët mund janë si ty. Po. Fatmirësisht, falë dhe guximit për të marrë jetët e tyre nën kontroll, sot Eda dhe Alba gëzojnë familjen që kanë ndërruar gjithmonë, me dy vajzat që i kanë ndryshuar jetën. Por kujt i ngjajnë më shumë ato? Kujt i ngjajnë vajzat më shumë? Ameja i ngjan Albës. Aha. Po, edhe nga tiparet. Ndërsa Hema thonë që më ngjan mua. Hema? Dekord, ishte pra kjo periudha e njohjes, po ulem unë këtu mes. Ishte kjo periudha e njohjes tuaj, edhe lidhjes. Dhe më pas kur filluat që të ndërtonit një jetë bashk? Ne filluam të bashkëtonim mbas 5 vitash që njiheshim. Unë dola hapur para prindërve të mi. Dhe pastaj dolëm të jetonim bashkë. Sa vjeç ishit pak a shumë? 34-35, pa. A, periuda që dolet në veta? Pa. Pa, pas ka qenë vonë edhe kjo, le temi, realiteti që i keni thënë prindrit. Atëre kur pishen kushtet, atëre kur ti e ndjen veten që të bësh coming out, atëre është dhe momenti. Është e vështirë pjesa e të dalurit publikisht që quhet edhe coming out? Të dalurit publikisht është ndryshe nga të dalurit nga coming out. Okay. Coming out është të bësh coming out tek prindrit, miqt, mikeshat, vëllezrit, motrat. Të dalurit publikisht do të dalësh televizor. Okay. Të dalësh hapur. Pra publikisht. Publikisht është shumë e vështirë, por unë do thosha të paktën sipas eksperiencës time ka qenë shumë e vështirë të bëja coming out tek prindrit e mi. Është një luftë e vazhdueshme, a duhet t'ja them? Por unë duhet t'ja them, sepse janë prindrit e mi, nuk duhet t'i gënjej, ata duhet më njohin në të vërtet. Qërt. Pastaj thua, po sikur mos ta pranojnë, çfarë do ndodhë, ndoshta nuk do flas më me ta, ndoshta, nuk do më duan më. Është një luftë e vazhdueshme me veten dhe në momentin që e merr një vendim, me thënë drejtën, mund të humbasë shumë, po fiton dhe shumë. Fiton një jetë pa gënjeshtra, fiton... autonomin tënde, fiton të drejtën për të jetuar jetën tënde si çdo. Pra është një lloj lirie pa përshkruar. Është shumë e madhe. Më beso është shumë e madhe. Edhe për ty, Eda, e njëjta gjë? Unë daljen hapur e kam bërë vetëm tek shoqëria ime dhe rrethi i gjerë familjar. Tek prindërit nuk pata dot mundsin sepse edhe vetë mosha e prindërve të mi, tashmë prindrit e mi nuk jetojnë. Nuk jetojnë, okay. E bërit pa mundur që t'ja thoja hapur. Mm-hmm. Por tek rrethi shoqëror, momentin ku kam si bërë coming out, ka pasur pjesa më e madhe e personave të mi më kanë qëndruar me mua, më kanë mbështetur, më kanë përkrahur. Cilat kanë qenë pyetjet që ju kanë bezdisur më shumë ti? Ka njerëz që mendojnë se të vënë në siklet nëse të bëjnë pyetje të tilla seksuale, për shembull, kush është burri? Apo gjëra të tjera të ndryshme që në fakt kur mi bëjnë këto pyetje më stimulojnë të jap përgjigje ndoshta që mund të vë ata në siklet. Okej. Kështu që me thënë drejtë nuk është se janë vënë në siklet. Po përpiqemi që ti shpjegojmë personave se si është jeta midis dy vajzave apo është normale. Është një jetë normale. Ka një çik më shumë drama se ka një çik më shumë drama, po. Pa tjetër, jo me dy mama, e dy vajza edhe vetëm goca në... Jo, edhe pa që në goca. Edhe pa që në goca? Dy vajza... Kur e moret vendimin që ju duhet bëheshit familja?
që vitet e para të lidhjes son ka qenë dëshira, po që kushtet nuk kanë qenë të përshtatshme. Në fakt në familje kemi qenë që kur kemi marr Ebin. Të zgjeroni familjen. Ebi ishte nëshja jonë e parë. E kemi marr që kur kemi qenë 6 muaj bashkë. Dhe ajo në një farë mënyrë sikur na lidhi më shumë dhe u krijoi një familje. Pastaj u zgjerua më vonë. Kemi pasur këtë suratin. Po vendimi për të bërë me fëmijë nuk është një vendim i thjeshtë, sepse ja. Vendimi për të bërë me fëmijë është ka një përgjegjësi shumë të madhe. Prandaj pyetëm të kaj shumë, në fakt. Cilat kanë qenë ato pikë pyetjet? Po i dua shumë sinqerte që keni patur ju. Jo pikë pyetje. Po. Kanë qenë më tepër frikra. Kisha frikë sepse jetojmë në një botë shumë të trazuar. Dhe nuk e di çfarë pret e ardhmja vajzave. Më thënë drejtë. Pra më shumë është frika e të ardhmes. Po. Kjo ka qenë edhe një ndër bisedat më të shpeshta që bënit kur e morët vendimin që duhet kishit fëmijë? Po, patjetër. E ardhmja e fëmijëve që do sillim jetë. Është një e ardhme e paparashikuar. Por nuk ishte vetëm kjo ajo që na kishte penguar, sepse normalisht të bësh fëmijë in vitro do edhe të kesh një ekonomi të qëndrushme. Të stabilizuar ekonomikisht. Pak më shumë se të qëndrushme, sepse janë goxha të shtrenta. Kështu që ne na u desh të prisnim, sa të piqeshin kushtet dhe pastaj të... Edhe kushtet ekonomike. Po, patjetër. Kur e morët vendimin, e keni menduar që mundet edhe kishte qenë vështirë që në fazën e parë tek mjeku. Unë kam dëgjuar edhe bisedimet tuaja të parshme që ka qenë pak e vështirë biseda e parë. Nuk ishte e vështirë, ishte shumë e vështirë dhe unë mund të them që na dekurajoi deri në atë pikë sa menduam që okay, tani morë kush çdo gjë, ne nuk do bëhemi kur nëna. Menduam okay. Që çdo klinik private do ishte si ajo. Pavarësisht se ju nuk e prezantuat veten si jo, ja, ne nuk e prezantuam veten si dy vajza që duam të krijojmë, të zgjerojmë familjen. Unë domethënë shkova si një person, si një vajzë, si një grua që dua të zgjeroj familjen time. Qartë. Përgjigja e mjekut ishte që më vjen keq, po unë nuk mund të lejoj që dy persona të komunitetit të zgjerojnë familjen e tyre, se kështu do i hapë rrugën dhe personave tjerë për të krijuar familje. Qartë. Për komunitetin. Pra kishte specifikisht aty? Specifikisht. Nuk ma lejon ligji, tha. Sepse po e bëra këtë gjë, i hapë rrugë familjeve brënda të njëtës gjinje. Tekstualisht. Kështu që kjo na dekurajoj goxha, por gjithsesi edhe kishte parë në televizor dy doktor të një klinike të një spitali tjetër. I kishin dhënë një energji shumë pozitive, mënyra se si flisnin dhe kur shkuam aty, ishte komplet realitet tjetër. Askush nuk pyeti asnjë gjë, ishin shumë të mirë, shumë dashur. Dhe ne kemi përshtypjen që ata kanë kuptuar prekohë që ne ishim çift, sepse unë isha gjithmonë prezente, e shihnin si kujdesesha për Edën. Kështu që besoj se është e dukshme. Kishit kritere në zgjedhjen e donatorit? Kishim disa. Me qënë se e dashë e shkurëtër. Po. E donim pakës të gjatë. E donim bjond. Me si boqeli. Edhe një detaj që e zgjodhëm ishte që personi, donatorit, të kishte grupin e gjakut zero pozitiv. Sepse zero pozitiv jam unë. Alba është zero pozitiv. Dhe gocët kanë dalë zero pozitiv. Edhe kanë dalë dyje, super të bukura. Shumë të bukura kanë dalë. Dhe shumë të mbara. Edhe shumë të mbara. Shumë të mbara. Ka qenë i vështirë edhe momenti i lindjes, domethënë. Ka qenë shumë i vështirë për mua dhe kemi pasur diçka tjetër. Edhe kishte luhatje tensioni mbasi lindi. Dhe kishim shumë problem. Dhe ndonjëm në spital edhe 6 ditë të tjera. Sa të regulloj tensionin. Po. Kishim frikë, unë të paktën, kisha një frikë të tmerrshme se goca do vinin do na i merrnin, sikur nuk ishin akoma tonat. Kisha të kaloj kështu. S'ka problem. Eda vazhdon. Kemi Alvin që na tregon historinë. Jo, pafshim ikëm neve. Ikni. Kisha shumë frikë që nuk do na i linin ti merrnim me vete. Dhe në momentin që kemi marrë gocat në atë koshin e tyre dhe i kemi futur në makinë aty, thash okay. Tani janë tonat. Tani janë tuajat. Tani janë tonat. Nuk ne i merrëm me njëri. Ligji ka një ngërç.
Ju tashmë jeni në një proces gjyqësor apo jo? Nuk është ngërt, thjesht nuk lejohet që nuk lejohet që dy persona të njëjtës gjini të kenë fëmijë. Qartë, dhe tashmë janë vetëm në emër të Edës. Jo, nuk i kemi regjistruar sepse shumë njerëz mund të mendojnë që kjo është egoiste, por në fakt nuk është egoiste, është një luftë që ne kemi nisur dhe duhet ta çojmë deri në fund. Vajzat tona kanë dy prindër. Kështu që nuk kam se të regjistrohen në emër të njëri. Apo ja. Qartë. Unë mendoj që kështu duhet jetë. Kështu që janë regjistruar në regjistrin e përkohshëm vetëm për të marrë këto shërbimet bazë. Dhe ndërkohë jemi në një betejë ligjore me shtetin shqiptar. E me që jemi në këtë bisedën, egoiste jo egoiste dhe patjetër dhe vendimi juaj. E ka ditur donatori që po vjen prap. Jo, që është që është donator, po i një familje. Jo, sepse ishte anonim. Me dy mëmësi. Ne bëm kontratë mbyllur. Kontrata mbyllur është e tillë që as ne dhe as ai nuk ka të drejtë të kërkojë në të ardhmen. Fëmijët e tij. Qartë. Fëmijët, me fjalë. A mendoni ju se duhet të dihet? Si e mendon? Alba. Jam e dyzuar. Po. Me të drejtën. Por që kam përshtypjen që nëse do duan një ditë, për mua janë të lira të kërkojnë. Ka ardhur një moment që thjesht nëpërmjet ADN-s i gjen, kështu që nuk besoj se është problem. Për mua, çfarë të duan në të ardhmen, mund ta bëjnë pa problem fare. Po për ty edhe? E njëta gjë dhe për mua. Vajzat kanë të drejtën kur të mbushin moshën e tyre 18 vjeçare, të zgjedhin nëse duan ta njohin donatorin apo jo. Ne kemi vendosur që nuk do t'i gënjejmë asnjëherë. Qoftë ajo edhe thjesht një gënjesh të rabartë. Që do thuhet e vërteta. E ndërsa Edës për të disatën herë ju desh të shkëputej nga roli të intervistuarës për të vazhduar rolin e saj si nën, Albën e pyeta për një çështje jo pak të rëndësishme. Sa e rëndësishme sipas teje mendon që është figura e një babaje në familje? Ne jemi një shoqëri patriarkale. Dhe çdo kush do thoshte që është shumë e rëndësishme. Por, ka shumë persona që janë arritur pa baba. Dhe nuk do thotë që janë për njerëz të këqinj. Ka shumë persona që janë arritur me një figurë të huaj, jo me figurën e babait, janë arritur me figurën e gjyshit. Janë arritur pa figurë maskullore fare, sepse shumë mund të ketë rastisur. Nga gjyshja. Është e rëndësishme. Por kjo nuk do të thotë që do t'i mungojnë figurat maskullore. Ne kemi miq pafund që i adhurojnë të dyja, kështu që figurat maskullore aty do jenë. Kush është më xheloze? Tani, do them, ajo më jep arsye se është koket. Unë nuk jap arsye. Ajo është koket. Është se më hon dot. Ka bërë ndonjëherë skena? Jo, nuk kam pipi skena. Nuk je? Jo. E mbaj për brënda dhe pastaj... E ka direkti, jo. Po se, është e vërtet, e mbaj për brënda dhe pastaj ja nxjerë kërë vjen shpi. Ka par një ëndër Alba dikur. Po, shiko. Alba duke par në ëndër, si kur unë popudhesha me i gotë tjetër, po. Dhe kur jemi zgjuar, ma ka futur shpullë, bam. Se e bërë shumë të egzegjera, ishte e këto shpulla të shumë. Ja, shpulla këshu, shpulla qepi. Na bërë e gërë. Se do thonë që ka familje, nuk je edhe unë shpullë. Por ëndrat nuk janë të gjitha të tila, me zhgënjime të rathti. Krejtë ndryshe nga pritshmërit e tyre, Eda dhe Alba nuk u rathuan nga edukatorit dhe stafi i qerë dhe së vajzave, të cilat i trajtojnë ato shumë mirë. Pa kurfar para gjykimi. Për ju ishte e vështirë, po ndërkohë mjekët ju thoni që e kanë kuptuar, pavarësisht dhe reaguan shumë mirë. Shumë. Ndërkohë çerdhja e ka kuptuar. Jo, kemi dalë hapur tashmë sepse kemi dalë hapur tashmë se keni dalë në televizor. Po, kanë kuptuar. Kanë patur një sjellje mbi pritshmërit tona në fakt. Këtu duaj që të ndalem, mbi pritshmërit. E keni pritur që do ishte reagimi pozitiv? Ka qenë reagimi pozitiv kryesisht? Ka qenë shumë pozitiv. Edukatoret, drejtoresha, punonjëse sociale, psikologja, shumë të kuptueshme, shumë të hapura. Sinqerisht nuk e prisnim. Sa herë ne shkojmë që marrim vajzat, edukatorja, stafi i qerdhes, drejtoresha, erdhi mami Eda, erdhi mami Alba.
Ah, për shiko. Po, janë vërtet staf i mrekullueshëm. T'ju pyes për shkak konkretisht për bisedën e gjatë që u bë prindi 1, prindi 2. Pro apo kundër? Edhe si e pat atë moment? Ajo është një lëvizje dashakeqe. Nga shumë aktor. Dua të them që ne kur nuk kemi kërkuar të shënohet diku prindi 1, prindi 2. Ne jemi persona që kemi bërë, që kemi hedhur në gjyq shtetin shqiptar, kështu që o e dim ne ose di askush. Qartë. Dhe prindi 1, prindi 2 nuk kemi kërkuar kur. Ne kemi kërkuar bashkë mëmësin. Kaq. Pse u bë gjithaj mishmash, dihet shumë persona duke qenë në qendër të vëmendjes kanë përfitime të tjera, kështu që pak rëndësi ka kjo. Por rëndësi ka fakti që kur dikush bën diçka të tillë, është keqdarëse, edhe nëse e bën për arsye të tjera, sepse ne gjatë asaj periudhe kemi marrë një urrëtie të tillë online, kërcënime, mallkime, ofendime, që fundja nuk ja kemi bërë gjaskujt. Sepse s'po e bjem askujt në qafë, po shofim punën tonë. Për mua, për sa kohë që vajzat do jenë të mia, nuk më intereson fare si më quajnë. Mund të më quajnë edhe përbindçi. Nuk më intereson fare. Unë dua që vajzat të jenë të mia siç janë të Eda, sepse janë tonat. A ka individ të cilët pikërisht se nuk i kanë dhënë atë liri vetes, pra t'ia pranojnë edhe t'ia thonë edhe shoqërisë, të jenë sot në një marrëdhënie straight? Po, pafund. A komunikoni? Njohim pafund. Keni biseduar sepse gati gjithmonë e njëjta histori është janë të detyruar, me presion të papar nga familja, sepse prindrit duan i mbes. Ke parasysh djem duhet martohen që 30 vjeç se ndryshe vajzat po e njëjta gjë. Pra ka persona të cilët janë të martuar, por dhe të kamufluar nga ana tjetër. Shumë. Dhe shumë prej tyre thonë që nuk do bëjnë kur coming out. Vetëm për shkak se i ka shtyrë familja. Po, nuk duan të lëndojnë familjen, ndërkohë nuk kuptojnë që lëndojnë në radhë të parë personin që kanë pranë dhe në radhë të dytë veten e tyre. Në momentin që ndërtohet një familje, sidomos në kohët e sotme, që po bëhet një luftë e madhe për të thënë që duhet të dashurosh njeriun që do, po ndërkohë nga ana tjetër nëse nuk shkon diçka, ke lirinë edhe për të divorcuar. A e keni menduar ju të dyja edhe ndarjen? Oh, ka ndodhur. Okej. Por që nuk kemi rezistuar shumë kohë gjatë lërë njëra tjetërës. Shtu që ka ndodhur edhe që jeni ndarë, dhe më thëmë. Ka ndodhur njëherë, po. Ka ndodhur njëherë. Po tani që jeni nëna? Ja. Ja. Nuk është se jemi bashkë për shkak të vajzave. Vajzat erdhën për shkak se ne ishim bashkë dhe duheshim. Ka zgjerim familjen tuaj në të ardhme? Kam përshtypjen që po u zgjeruan vetëm me katër putrosha, sepse tashmë jemi në një moshë që zbesoj që do kemi më mundësi. Po gjithsesi, për mua numri 2 është perfekt. Ti edhe? Pa një 3. Po, pa një 3, po. Zdaj kishe patur qef dhe një djalë? Të them të drejtën, e kam menduar këtë gjë, por që është shumë shpejt për të vendosur. Për të vendosur. Dhe shumë vonë gjithashtu për të vendosur. Po që shumë shpejt. Që do të thotë ka një. Nuk doja ta thoj. Ka një limit kohë. Ka një limit kohë. Gjithsesi, unë nuk ndaj shumë që e hapë të portën për Real People, për mua, për të bërë një bisedë të këndshme. Faleminderit ty. Ju falenderoj shumë. Edhe ne u ndjejmë shumë komod me ty. Edhe mua m'vjen shumë mirë. Prandaj doli kështu natyrshëm edhe spontane. Po si s'na që raset me një gotë. Unë jam unë gjirokastritja, po ajo është në shpirt gjirokastrita, më thënë. Fikini kamerat çuna se tani do na që rasin gocat me nga një gotë. Ç'do? Ç'do doni? Për të mos humbur asnjë prej intervistave në Real People, bëni subscribe në kanalin e Euronews Albania.